Dhe sot po rrezikon të mbytesh nga një pushtet që nuk të meriton. Mirëmbrëma, popull që ke duruar më shumë se ç'duhet dhe ke heshtur më gjatë se ç'lejohet. I nderuar lider i opozitës shqiptare, profesor doktor Sali Berisha. Të dashur të rinj e të reja, studentë, gjimnazistë, arsimtarë, njerëz të thjeshtë, profesionistë, prindër, pensionistë që sot keni mbushur sheshin plot. Unë jam Desada Xhetani, një 22 vjeçare plot ëndrra e shpresë, një studente ekselente që erdha sot këtu pas provimit. Jo sepse më pëlqen rrëmuja e shesheve, por sepse ky vend e ka bërë të pamundur luksin e qetësisë. Sepse sot në Shqipëri, kush studion pa protestuar, thjesht po përgatit valixhen të largohet. Sepse në Shqipërinë e sotme, studenti nuk ka luksin të jetojë vetëm me libra. Ai duhet të mendojë për qiranë, për ushqimin, për punën e dytë, për prindërit që nuk ia dalin dot. Unë përfaqësoj një brez që është rritur mes varfërisë, mes emigrimit dhe gënjeshtrave politike. Një brez që e ka parë Shqipërinë të zbrazet shtëpi më shtëpi, fshat më fshat, familje më familje. Dhe sot e them pa hezitim, kjo qeveri ka dështuar, ka dështuar ndaj rinisë, ka dështuar ndaj arsimit, ka dështuar ndaj prindërve tanë, ka dështuar ndaj pensionistëve dhe mbi të gjitha ka dështuar ndaj Shqipërisë tonë. Na kanë thënë të kemi durim. 13 vjet durim, 13 vjet pritje, 13 vjet justifikime. Durimi i zgjatur përballë padrejtësisë nuk është më virtyt, është dorëzim. Pa dorëzohen shqiptarët e ndershëm, kurrë nuk dorëzohen. Sot një student shqiptar kur shkon të kërkojë punë, nuk pyetet çfarë di, por kë njeh. Nuk pyetet çfarë vlen, por pyetet a je patronazhist. Nuk gjejmë askund meritokraci, por gjithkund mediokritet. Unë studioj për arsim dhe po, e di, kjo qeveri e përbuz arsimin, sepse arsimi prodhon mendim kritik dhe pushtetet e dobëta kanë frikë nga mendimi kritik. Analfabetizmi politik është aleati i tyre më i madh. Kjo qeveri nuk kursen askënd, të dashurit e mi, as fëmijët, as të rinjtë, as prindërit, as gjyshërit, as vendin, as kombin tonë. Prindër shqiptar, ju që punoni dy ose tre punë për të mbajtur fëmijët në shkollë, a është kjo Shqipëria që ëndërruat? Sa net pa gjumë keni kaluar duke llogaritur si ta mbyllni muajin? Po ju pensionistë që keni ndërtuar këtë vend me djersë, a është kjo pleqëria me dinjitet që ju premtuan? A është kjo Shqipëria për të cilët punuan gjithë jetën? Arsimtar, si mund të kërkohet cilësi kur ju trajtoni si shpenzim dhe jo si themel i kombit? Arsimtar, ju e dini çfarë paradoksi është të formosh breza, ndërsa vetë ju trajtojnë si të tepërt. Po ne të rinjtë, pse ëndrra jonë ka gjithmonë në adresë emigrimin? Pse na mëson të studiojmë, por jo të qëndrojmë? Pse na kërkojnë të duam atdheun, por na detyrojnë ta braktisim atë? Pse pranojmë të largohemi një nga një në vend që të qëndrojmë bashkë? Sa diploma duhet të ikin nga ky vend që dikush të mbajë përgjegjësi? Deri kur do ta quajmë zgjedhje personale atë që është dështim shtetëror? A do të jemi ne brezi që iku në heshtje apo brezi që qëndroi dhe ndryshoi fatin? Historia nuk do të pyeti sa vjeç ishe, por çfarë bëre kur ishte radha jote? Kjo nuk është krizë, kjo është dramë kombëtare. Kemi dëgjuar na thonë fajin e ka opozita. Po si mund të ketë faj opozita kur 13 vjet nuk ka qenë në pushtet? Po, patjetër, opozita nuk është e përsosur, por varfërinë nuk e shkruan opozita. Emigrimi nuk e organizon opozita, shpopullimi nuk e zbaton opozita. Këto janë pasoja direkte të kësaj qeverisje. Duan të na ulin kokën, t'i falenderojmë për thërrimet, të heshtim që të mos humbim asgjë. Por, unë dua ta them qartë nga ky shesh, ne nuk jemi popull lypës, ne jemi qytetarë të një vendi që meriton drejtësi. Faik Konica paralajmëroi se Shqipëria mund të vdesë nga politikanët. Sot nuk jemi në fazë paralajmërimi, jemi në urgjencë historike. Migjeni shkroi për mjerimin dhe revoltën e njeriut të shtypur. Sot mjerimi nuk është më metaforë letrare. Është fytyra e pensionistit, është loti i nënës, është valixhja e të riut. Ky nuk është aksident politik, është strategji pushteti. Sepse kjo qeveri nuk kërkon qytetarë të lirë, kërkon shërbëtorë politikë, nuk kërkon mendje të ndritura, kërkon servilë të bindur. Prandaj arsimi përbuzet, prandaj intelektuali përjashtohet, prandaj i riu i ndershëm largohet. Një pushtet që pasurohet mbi varfërinë e popullit nuk rrëzohet me lutje, rrëzohet vetëm kur qytetarët zgjedhin të mos kenë më frikë. Nga njëra anë është frika, nga ana tjetër është dinjiteti. Dhe një popull që zgjedh dinjitetin, herët a vonë e rrëzon çdo pushtet të kalbur. Dhe sot, ne nuk kemi më kohë. Shqiptarët i kanë dhënë mjaft kohë kësaj qeverie. Sot është koha për aksion qytetar të pandalshëm, për qëndresë, për përballje qytetare, me sakrificë nëse duhet. Jo nesër, jo kur t'ju vijë radha, por sot. Se nëse historia na pyet çfarë bëtë kur Shqipëria po zbrazej, ne duhet të kemi një përgjigje. Nëse jo ne, kush? Nëse jo sot, kur? Shqipëria nuk është pronë private, është amanet dhe amaneti nuk tradhtohet, ai mbrohet. Në këtë shesh, ne duhet të bëjmë një premtim kombëtar, betim se nuk do të heshtim më, betim se nuk do të përkulemi më, betim se nuk do ta lëmë Shqipërinë peng të një grushti njerëzish. Shqiptarë, historia nuk na fal nëse ne heshtim. Ky është momenti ynë. Dhe për ta mbyllur kam një kërkesë thirrje për civilët që janë këtu në turmë dhe për policët që janë përballë kryeministrisë. Shqiptari nuk e tradhton shqiptarin, as vëllain e vet, nuk duhet, është jashtë çdo norme dhe etike. Bashkohuni me ne, vendose dinjitetin të parën, kapelja juaj ka vlerë, mos e ndyni atë. Sot mos guxoni të prekni asnjë të ri, se mallkimi i nënës Sepse nëse ju mallkojnë nënat nuk do të shihni më ditë kurrë. O tani, o kurrë, rroftë Shqipëria, rrofshin qytetarët e lirë. Meqë sapo foli një e re, studente, është e nevojshme të përshëndetet forca e të rinjve të Shqipërisë në demonstratat e viteve 90, 91 dhe 92. Të kujtojmë edhe një herë thirrjen e thirrjeve, kundër së cilës po del për të disatën herë Edi Rama. Ju ftoj të ndiqni një insert të shkurtër.